Artizanët në Gjirokastri kanë dhënë gjyro ofertës turistike të viteve të fundit, me gjitha të mbijetesa atyre në treg dhe progresi i sektorit kërcënohet nga shumë faktor. Ylli Muho nisi vite më parë një punishte të vogël qylimash në fshatin Asim Zeneli, duke garantuar kështu edhe një treg për leshin e bagtive. Ndërmarja u tkur me kalimin e viteve dhe ringritja e saj sot sfidohet nga mungesa e krau të punës. Të ngërë që kanë gelur ke artizanët, e pjesa artizaneve, pasi pjesa më shëndosh e tyre mosha ka bërë të vetën, një pjesë kanë emigruar pranë fëmijëve të vetë, dhe do të kërkoja ndihmën edhe të njësive administrative për rreth Antigones, që nëse ka dikush që punon, e ka hobi, e kanë traditën familjare, pa diskutim do të ketë derën e hapur. Lënda e parë është një tjetër sfidë që ose po penalizon autenticitetin e produkteve artizanale, ose po i sjell ato në treg me çmime të papërballueshme. Duhet që ata që merren me artizanatin të kenë edhe bazat poshtë. Domethënë ajo çka si furnitorët, sepse ai thotë unë nuk e marr sepse nuk ma kërkon askush. Unë kërkoj sodën kaustike, duhet ta marr 25 kg sepse nuk mund ta marr 10 kg që aq më nevojitet më gjatë sezonit të dimrit për të prodhuar pra sa unë shes për momentin. Dhe në momentin që furnitori apo ti nuk e një qendër bazë ku të marrësh bazat e gatshme, se nuk është vetëm sapunet e mia, janë qirinjt, ka shumë njerëz tani që janë orientuar drejt gjërave të vogla të prodhimit. Kur nuk e bazën e gatshme, je i detyruar ta marrësh diku tjetër. Po nëse nuk funksionon për mua këtu lart, edhe ato bazat poshtë pastaj nuk funksionojnë dhe ti je i detyruar të marrësh produkte nga jashtë. Shitjet online dhe marketingu digital nuk ekzistojnë për artizanët. Kjo mënyrë shitjeje do duhet të siguronte të ardhurat për gjatë gjithë vitit, si dhe qëndrueshmëri për zhvillimin e sektorit. E di pse është sfidë për artizanët edhe shitja online, sepse nëse unë nuk jam e aftë të përdor internetin dhe bëj një punë, po e them kështu, po bëj një punë vërtet punë në ruajtje të traditës, ai që di të përdor internetin dhe nuk është në këto nivele, po them si unë që punoj me dorë, po bën diçka, hajde një kadife kuqe me ca shrita gati, e shet ai. Klasat e eksperiencave që artizanët kanë krijuar janë ende të vogla dhe të pakonsoliduara si shërbime. Ka mes tyre që e shohin zgjidhjen tek kjo formë marketingu, si dhe tek edukimi në shkolla me artizanatin për të garantuar vijimësinë. Kanë treguar interes që ta fusin si eksperiencë, të ulen 2 orë dhe të qëndisin. Ai personi të marri një gjergjef të vogël, të qëndisi diçka dhe në fund fare këtë ta marri si suvenir nga Gjirokastra, ande nga Vjenë. Të shpresojmë se këtë sezon do realizohet. Kjo do bëhet e realizueshme si eksperiencë. Kjo të zhvillojnë qoftë në bazë materiale me lëndë parë, apo tjetra nuk është që do zhvillojnë vetëm produktet brenda, por të përhapet kjo gjë edhe në formën e edukimit tek brezi i ri. Domethënë siç ka qenë dikur. Në Gjirokastër rezultojnë të vetë punësuar si artizan gati 40 persona. Prej vitesh pazari i Gjirokastrës është ndëruar në zemrën e zejeve dhe suvenirve. Pamundësia për të sjellë produktet vendase në sasinë e kërkuar nga vizitorët e ktheu qafën e pazarit gjatë sezonit të kaluar në një treg produktesh të realizuara në Kinë apo vende të tjera të rajonit.